Një prej rubrikave më favorite të juajat vjen edhe sonte. Marrim vesh se çka ka tre në botën e showbizit në e vërtetë e pavërtetë. Intervista afronës me Blerën në pikpyetje. Na vjen keq, por duhet ju themi që është e vërtetë. Javë më parë, Bukuroshi Afrona Dika paralajmëroi intervistën me Blerën e para paraqitje bashkë pasi ndan rrugët. Promoja qesh shumë dramatike, lot emocion, muzikë tensioni. Kështu u shit në pak sekonda i podcast që ishte revolucion për industrinë e showbizit ndërshqiptar, më që për herë të parë dy ish partner i pan përballë njëri tjetrit. Por përkundër se dolën datat e dy pjesëve, promo kryesore është fshirë. Kjo ka bërë të dyshohet se mos diçka ka ndryshuar rrugës. Lart e poshtë flitet se ka një mos pajtim mbi mënyrën se si është reklamuar me pompozitet ky podcast. I ftuar javën e kaluar në Kosova Today në Klan Kosova, Blero Latën kuptohet se Afrona ka shfrytzuar për ta dramatizuar gjithë intervistën. Sa do gjindë gjuaja përbashkët për ta publikuar sipas datave të paralajmëruara, mbetet ta shohim në vazhdim. Nuk u bë as në këtë rast pa pak dram mes Bleros dhe Afronës. Adrian Gaxhi i shoqëruar nga Fatma Met Hasani. Bomb lajm, por edhe ky i vërtet. 8 vite më parë ta ishin ndërqiftet më të komentuara të showbizit. Këngëtari Adrian Gaxha dhe prezantuesja Fatma Met Hasani, ndonë se jo për kohë të gjatë, morën vëmendje me romancën e tyre të cilën kur nuk e pranuan tamam. Por 2016 është rikthyer në 2024-ën. Burimet të sigurta të Privé kanë bërë të ditur sa ta janë parë shumë, po shumë të afërt në një nga hotelet të Shkupit së fundmi. Ata kanë gjetur gjuhën e përbashkët edhe në rrjetet sociale ku sërish kanë filluar ta ndjekin njëri tjetrin. Zhvillimi vjen pas ndarjes së bujshme të Fatmës me Alfio Rotanin, me të cilin ka edhe djalin. Sa bëhet fjalë për lidhje apo jo, këtë nuk po e themi. E sigurt është që ata po e frekuentojnë njëri tjetrin dhe gjuha e trupit sipas dëshmitarve okular nuk gënjen. Një kapitull i ri për Kaderin në Turqi. Po, e vërtet. Bukuroshja Kader Kica e Big Brother VIP Kosova 2 ka marrë rrugë drejt Turqisë. Kjo, jo për turizëm. Prive më sonë se Kicaj do të qëndroj disa ditë në Stambol për shkak të punëve që e presin. Aja atje ka takime për karirën e saj si modele dhe potencialisht si aktore në kinematografin turke. Ndonë se ka zgjedhur të mos bëj zhurm duke punuar në heshtje, planat më sohët se janë goxha ambicioze. Sa i përket jetës private, nuk është më sekret pajtimi me Lumbardhin. Prive e palemroj një gjithë të tilë, javën e shkuar. Qifti kanë lënana shatërmbetjet e një krisje jo serioze, duke i dhe një tjetër shans lidhje së tyre, e cila për disa javë, shkaku i punve, do jetë në distancë. Suksese Kader.